vreau să o iei armi cu un protestant. Punim taksat që të normalizojmë çmimet. Heqja mbi 60 taksave dhe tarifave vendore. I tillë është rasti i hipotekave. Zgjidhjet të cilën unë do t'ja jap brenda datës 15 nëntor çdo familje. Tramvaji do të jetë një zgjidhje për arterit kryesore. Brenda 12 muajve të parë do të nisin punimet për tramvajin Tiranë-Studio kombinat. Betohem në fokus është mënyra se si do ta zhvillojmë Tiranën